Arestohen dy prej personave që grabitën mëngjesin e së premtes bankën greke në qytetin e Durrësit dhe një i tretë është shpallur në kërkim. Policia e Durrësit në bashkëpunim me atë të Tiranës ka mundur të identifikojë dhe njëkohësisht të arrestojë brenda pak orëve autorët e grabitjes. Bëhet fjalë për Romeo Dopelli, 24 vjeç, dhe Daso Jauplari, 21 vjeç, të dy banues në Tiranë. Ndërkaq, personi i tretë i shpallur në kërkim është një 37 vjeçar me inicialet AE, banues në qytetin bregdetar. Uniformat blu të Durrësit bën të ditur se pas kontrollit në banesa, dy autorëve i është gjetur dhe sekuestruar një pjesë e parave të grabitura në filialin e bankës greke. Ndërkaq janë sekuestruar gjithashtu edhe dy pistoleta dhe një automjet tip Ford Fiesta. Dy autorët grabiten me armë rreth orës 9:30 të mëngjesit të së premtes, pranë qendrës së qytetit, një prej degëve të bankës greke. Këta të fundit mbanin kaska të bardha në kokë dhe armë dhe kanë hyrë në bankë si klient duke u drejtuar sportelit të arkës. Më pas kanë përdorur armët duke i bërë presion punonjësve të bankës si dhe klientëve që ndodheshin brenda në të. Burime në vendngjarje shprehen se një nga grabitësit mbante situatën në kontroll duke kërcënuar me armë, ndërsa tjetri ka marrë të gjithë sasinë e parave që ndodheshin në ark. Menjëherë pas grabitjes, autorët janë larguar pa arritur të identifikohen nga punonjësit e bankës, por janë arrestuar nga policia vetëm pak orë më vonë.